Sektori prodhimit në vendin ton po kalon vështirësit nga rritja e kostove në tregun e brendshëm dhe ulja kërkesës nga jashtë. Kjo ecuri u reflektua edhe në konsumin e energjisë në tremujorin e parë të vitit 2023, kur bizneset kanë ulur konsumin me 13.6% raportoi sot Instat. Ulje me rreth 7% kishte edhe në konsumin e familjeve, por kjo ndodhi më shumë nga moti ngrohtë këtë dimër. Si rrjedhoi përdorimi i energjisë elektrike nga konsumatorët në tremujorin e parë të vitit 2023, ul me 10.1%. Ndikimin më të madh me rënje të përdorimit të energjisë elektrike nga konsumatorët e kanë dhënë konsumatorët jo familjar, ku kemi një ulje të konsumit të energjisë elektrike me 13.6%, përkundrejt uljes 7.2% të energjisë së konsumuar nga konsumatorët familjar. Gjatë tremujorit të parë të vitit 2023, energjia elektrike në dispozicion në ul me 9.7%, prodhimi neto vendas i energjisë elektrike në këtë periudhë u rrit me 38.3%, prodhimi u realizua nga hidrocentralet publike në masën 57.9%, nga hidrocentralet private dhe koncesionare me masën 21.5% dhe nga të tjerë prodhues në masën 0.6% të prodhimit neto vendas të energjisë elektrike.